Do të regosh, do të regosh gjithë fikatën. Do të ambyllë me një vullë, ti vullë u këri thonë këti mua beti. Kjo është edhe vullë autentike e cila ndodhet në pjesën fundore të Royalty Line. Si që shikoni është totalisht e gdhëndur, ka dhe flamurin zvicerian, këtë vullë autentike e kanë të gjitha të nxeret që kemi në tavolinën tonë. Kjo vullë verifikon edhe njëherë cilsin dhe shpejtsin në gatim. Mos harroni, këto të nxeret përdoret në të gjitha llojet e sobave, në sobat me induksion, sobat elektrike, sobat me halogen apo ato me gaz. Gjeni tre të nxeret të mëdha brenda në paketim në masa të ndryshme, gjeni tiganin, gjeni gjithashtu qumështoren, se cila me kapakun e